mbretëreshën Elisabeta II, e cila ka ndruar jetë. Si ishte mbretëresha? Së pare duhet them që Britania Madhe ndoshta që nga ekzistenca e saj sot është tronditur në themel, sepse madhëria saj, mbretëresha Elisabeta, ishte, mund them, gur themeli ati vendi në këto 70 vjet, 70 vjet të prosperitetit që se ka njohur kur në një herë e vend, ashtu si dhe shumë vende pas luftës së dytë botërore. Ajo nuk ishte nana e fëmijëve të saj, por mund të them që ishte nana e Britanisë madhe dhe të gjithë vendeve që ajo ka drejtuar për 70 vjet. Ajo ishte inspirimi, ajo ishte qetësia, ajo ishte siguria, ishte garancia për të ardhmen, për vendin e saj. E në këtë aspekt duhet them që të gjithë britanikët dhe të gjithë ata që kanë patur fatin ta njohin nga afër, të ndjejnë se tu është frymën e saj, sot janë në zi, dhe për këtë rast duhet i shprehë kushllimet fëmijëve të saj, nipër e mbesa, e stërmbesa dhe të gjithë të afërmve, si dhe mbar popullit britanik. Duke qenë se edhe unë jam një nga qytetarët e saj prej më se 20 vjetësh. Dhe në këtë aspekt, do të them që kam ndjerë nga afër dorën e saj, dorën e kujdesit, dorën e garancisë për jetën, për lirinë, për demokracinë. Dhe jo rastësisht u ndodha në atë vend, por mund të them që Mbretëresha Elisabeta ishte ajo që më ka inspiruar heret dhe një ndër arsyet që unë zgjodha Britaninë e Madhe, mund të them ka qenë edhe Mbretëresha Elisabeta. Dhe kur nuk u zgjidhjeva për gati 30 vjet. Përkundrazi, kam ndjer dorën e një prindi, jo vetëm si thash për familjen e saj, por për mbar Britaninë e Madhe, për të gjithë ne. Edhe në këtë aspekt humbja është e madhe për të gjithë, pra e ndjejmë thellësisht atë. Dhe me këtë rast duhet të falenderoj edhe televizionin Fox News që na bëri të mundëm të ndajmë këtë ndjenjë të dhimbshme me mbar popullin shqiptar, të cilët nga eksperjenca ime konstatoj me knasi se e kanë adhuruar vazhdimisht atë. Dhe po them që kanë të drejtë, kanë patur të drejtë, sepse ishte një njeri për të adhuruar. Ishte një njeri që të gjithë do të ndronin ta kishin liderin e saj. Edhe në shqiptarët do të ishte fati madh nëse do të kishin një lider si ajo, ose të përafërt me atë, të garantoj që Shqipëria do të ishte krejt ndryshe sot. Pra roli i saj për udhëheqjen, për ndryshimet e mëdha që kanë ndodhur në Britaninë e Madhe në këto 70 vjet është, mund të them, i pazëvendësueshëm, ose duhet të them që do marr kohë për cilin do që do të, për djalin e saj që po e pason, në rolin që ka patur ajo, por dhe për brezat që do të vinë. Mbretëresha Elisabeta është tashmë, do të betet një figur, emblem për Britaninë e Madhe. Jam i sigur që mbarë mbetja botërore, parë institucionet relevante që beren me kujtesën, do të jenë në gjendje që të shkruajnë, të përshkruajnë veprën e saj në mënyrën më të madhërishme që ajo e meriton. Teksa u dëgjoj, zoti Hoxha bëi edhe lidhjen të paktën me pamjet që kemi parë gjatë ditës së sotme përmes transmetimeve lajm me mijëra qytetar britanikë kanë shkuar pranë vendit ku ajo qëndronte përpara se të ndronte jetë dhe ishin në lot. A shprehte ajo paktën dhe përmes veprimeve apo dhe daljeve të saj të gjithë të dashuri cilën ne pam përmes pamjeve sot? Prezenca saj, dhe unë kam patur fatin të jem në një nga aktivitetet ku ka qenë prezent, megjithëse për shkak të pjesëmarrjes së madhe nuk patëm mundësi që të takohemi nga afër, pra të japim dorën njëri tjetrit, por pata fatin të takohem me Prinz Philip në ato moment, por duhet them që në momentin që hyri në sallën e madhe, gjithçka, mund të them, mori krejt tjetër ndjesime. Ajo sillte paqe, ajo sillte qetësi, kënaqësi,
jo vetëm në ambjentet ku ishte prezent, por edhe si udhëhecëse e vendit të saj. Britania Madhe ka patur dhe uroj që mos të largohet hija saj, energjia saj për shekuj, sepse vërtet ai vend ndjehej krejt ndryshe për shkak të efektit të saj energjik. Kuptoj. Dhe sigurisht që populli e ka ndier atë dashurinë e saj vazhdimisht dhe duhet shtoj që ka patur për aktivitete ndryshe mund të marrin vetëm për 70 vjetorin e mbretërimit të saj. Njerëz kanë qëndruar në radhë, ndoshta edhe 3 ditë për të qenë aty ku ata dëshironin me qëllim që të kishin mundësi që të shikonin mbretëreshën në një fraksion të sekondës kur ajo do kalonte ose do dilte në balkon e tjerë. Gjithçka ishte e natyrshme, gjithçka nga zemra. E ndaj dhe sot ata janë të lënduar, pra të gjithë ata që shkojnë, ata që jetojnë në atë vend, janë të lënduar thellë në zemrat e tyre nga largimi i saj, sepse nuk do ta kemi më nga dita e sot. Në 70 vite mbretërim, çfarë mund të vetëshojmë në gjitha vendimet që ka marrë, cilat ishin, le të themi, disa nga pikat më të rëndësishme? Ajo ka caktuar 15 kryeministra. E fundit ishte Listras 2 ditë më parë. Ajo konsiderohet si figura që unifikoi popullin e saj. Ajo unifikoi botën sepse e gjeti organizatën e Commonwealth-it kur u bë mbretëresh në 52-shin me 7 vende dhe sot është me 56 vende që janë antarë të kësaj organizate shumë të fuqishme dhe ku mbretëresha Elisabeta ishte kryetare e kësaj organizate. Nuk ishte thjesht një organizim i thjesht, por mund të them që kishte në esencë, kishte në themel dorën për kushtimin e saj, pra kjo është një nga trashëgimit, pra uniteti i popullit saj, organizimi i 56 vendeve të botës në një ombrell dhe ku ajo udhëhoqi me mjaft zgjuarsi, është pjesëtare dhe jo pjesë mund të them për shkak të leadershipit të saj dhe të gjitha ndryshimeve të mëdha që ka ndodhur në 70 vjet në Britaninë e Madhe, që janë ndryshime kolosale. Janë ndryshime edhe për shkak të faktit që në atë vend shkenca përparoi e përpasoi zhvillimi, ishte edhe është i pandalshëm. Demokracia u përsos sepse ajo i shërbeu vendit të saj, i shërbeu kurorës, nuk i shërbeu individve. Dhe kjo është një dallim i madh. Pra i shërbeu vendit të saj me një devotshmëri dhe një seriozitet të jashtëzakonshëm. Që mund të them, po nuk ka krahasim me asnjë vend të botës me vetë. Serioziteti, mënyra se si ajo komunikoi me popullin e saj për 70 vjet është unike e papërsritshme. S'ka arritur, as jam i sigurt që është vështirë të arrijë. Për vetë të tjera s'bëhet fjalë, por edhe në vendin e saj do t'i duhet shumë punë mbretit Charles III të përmbush atë që ajo përmbushi për 70 vjet. Do doja të pyesja në fakt, sa e vështirë do të ishte për mbretin e ardhshëm Charles mbasi edhe nuk do të mund t'i përmbush të gjitha ato çfarë mbretëresha Elizabeth la pas, por të paktën të ruaj të gjitha ato çfarë ajo ndërtoi. Kjo është sfida. Pyetja është shumë e drejtë, kjo është sfida të cilën do urojmë që ai ta kapërcejë me sukses, por nuk është e lehtë. Por nga ana tjetër, mbretëresha Elizabeth ka lënë gjithçka në takt, pra gjithçka në vendin e vet. Gjithçka ashtu siç duhet të jetë për atë vend edhe si duhet të ecë përpara. Pra një vend me standardin demokratik që është konkurues në botë me të gjitha institucionet relevante në vendin ku e drejta e qytetarëve është prioritare, pra në vendin ku prevalon drejtësia, në vendin ku prevalon konkurenca e lirë, në vendin ku
prevalon uniteti I kombit dhe do të dëshiroj shumë që edhe mbreti Charles të ketë atë mbështetje që kur nuk ra në masën 83-87% gjatë gjithë periudhës së mbretërimit të saj. E kjo është një sfidë e jashtëzakonshme dhe që uroj që mbreti Charles të arrijë ta përmbushë atë. Tashmë që mbretëresha Elizabeth ndroi jetë, cili është protokolli I nderrimeve fillimisht më pas për të kaluar dhe në pjesën tjetër të mbretit Charles? Më pas. Mbretërimi tashmë ka kaluar. Po. Pra në momentin që mbretëresha kaloi në amshim, automatikisht mbreti Charles merr të gjitha funksionet e mbretit. Dhe që I ka marrë, si thash, që në momentin pra një minut pas largimit të saj në amshim. Automatikisht qeveria do të merret me organizimin e ceremonisë, e cila do të zgjasë disa ditë. Detajet të protokollit nuk kanë dalë, por pritet që të dalin, por normalisht thash mund të zgjasin 7 ditë, por ndoshta edhe më shumë. Jam I sigurt që pothuajse të gjithë kryetarët e shteteve të botës duhet të kenë shprehur atë, si thua, dëshirën për të marrë pjesë në ceremoninë martore. Dhe pra duhet të them që një numër I madh I tyre do të jetë prezent. Nuk diskutoj fare 56 kryetarë shtetësh të vendeve të Commonwealth-it që do të jenë prezent. Por mos harrojmë që mbretëresha ka qenë kryetare e shtetit direkt e 15 vendeve në botë, siç është Kanadaja, Australia, Zelanda e Re, Ishuj, vende në Karaibe, në Paqësorë e tjera e tjera. Dhe ajo gjatë karrierës saj ka vizituar të gjitha këto vende, disa prej tyre edhe disa herë dhe është mirëpritur me shumë dashamirësi nga popit e këtyre vendeve. Kështu që jam I sigurt që edhe qytetarë të këtyre vendeve, përfaqësues të tyre, do të marrin pjesë në ceremoni. Thash, detajet e protokollit nuk kanë dalë, por besoj deri nesër duhet të njihemi me ndryshime, me të rejat që do të ndodhin. Ajo që është e rëndësishme është që Britania e Madhe do të vazhdojë të jetë solide, do të jetë politika do të jetë konsekuente, e ardhmja e saj është e pa cërnuar, pra e pa lëkundur. Gjithçka është në takt, pra është në vendin e vet. Dhe kjo është garancia që ka dhënë për shkak të menaxhimit të atij vendit, të udhëheqjes që ka të leadershipit që ka treguar mbretëresha në 70 vjet, por edhe për shkak të historisë, sepse Mbretëria në Britaninë e Madhe është mbi 1000 vjeçare dhe sigurisht është një traditë e madhe, një traditë e gdhendur në shekuj, por duhet të them që mbretëresha Elizabeth konsiderohet që monarkja që modernizoi monarkinë, monarkja që jo përshtat kohës, por që kur nuk u tret nga koha, gjithmonë ajo pati dhe ruajti vendin e saj të pacënuar, me dignitet, me integritet, me shumë zgjuarësi, elokuencë edhe dashamirësi. E prekëm pak më herët lidhur me mbretin Charles tashmë, por në mënyrë metaforike, për të futur pak brenda familjes mbretërore, prisni të ketë ndryshime në qëndrime të ndryshme, a do të ndryshoj diçka brenda familjes mbretërore? Udhëheqës të shquar me eksperiencë në jetën e tyre kanë treguar që kanë qenë të aftë udhëheqin betejë, udhëheqin vende, por kanë hasur gjithmonë në vështirësi për të udhëhequr familjet e tyre, pra, për të mbajtur ato së bashku. Dhe nuk është sfidë e vogël kjo. Dhe mbretëresha Elizabeth është përballur disa herë me sfida të tilla, por ajo dhe si askush nuk arriti që të ruaj unitetin e familjes mbretërore. Me gjithë problemet që janë hasur në vitet e fundit, në dekadat e fundit.
siç ishte rasti I princesë Dianës, largimit të saj në Amshim, mënyra se si shkoi. Tashmë kemi edhe rastin e fundit me Denmarkën. Po. Por ajo gjithmonë ishte zemër hapur, gjithmonë me atë tolerancën, me dëshirën, dashamirën sinë e saj. I pranoi, I mbështeti, I toleroi dhe arriti, siç thash, që të mbajë familjen të unifikuar. Prince Charles sigurisht që edhe për atë do të jetë një sfidë kjo, por besojmë që duke marrë dhe nga përvoja e mamas saj, do të jetë në gjendje që të vazhdojë të ruhet uniteti I familjes mbretërore, sepse është shumë e rëndësishëm dhe në korrelacion të plot edhe me unitetin kombëtar. Pra, çdo efekt negativ në familjen mbretërore sigurisht që ka efektet e saj të një pasnjëshme. Dhe mbretëresha gjithmonë këtë e kishte parasysh, jam I sigurt dhe ja doli që të ruaj unitetin kombëtar, unitetin e 56 vendeve të tjera të botës e mbi gjithat e të familjes saj. Politikisht, zoti Hoxha, ose dhe në marrëdhëniet diplomatike të Mbretërisë Bashkuar me shtetet e tjera, a ka sot, le të themi, një dorë më pak të hekurt në këto raporte? Mund të them që... Ka disa pikë më pak, le të themi, Mbretëria Bashkuar? Ajo kur nuk mund të konsiderohet dora e Mbretëresë Elisabeta hekurt, por një dorë njerëzore, dashamirëse për të gjithë, pra, që ku e shtriu gjithmonë solli në afrim tek njerëzit, edhe tek popujt e mëra. Sigurisht që mungesa e saj do të ndihet shumë, spari në familjen e saj, të afërmit e saj, por edhe tek familja e madhe që është Mbretëria e Bashkuar, tek vendet e Commonwealth-it, tek gjithë ata që kanë patur fatin që ta takojnë. Dhe do të duhet kohë që të populli të përshtatet me ndryshimin e madh për shkak të humbjes saj që ka ndodhur, sepse kjo është krete natyrshme, do në kohë që të bërë. Por në aspektin institucional asgjë nuk ndryshon, përkundrazi. Mbretërimi vazhdo, kurora ka rregullat e veta strikte që nuk guxon asnjë monark që t'i shkel ato, sepse detyra e tij parsorë është mbrojtja e kurorës, po flas kurora është shteti, është gjithçka që lidhet me shtetin, pra institucionet që përbëjnë ato, ligjet, kushtetuta, themelet në të cilat mbahet shteti britanik dhe të gjithë marrëdhëniet në kontekstin ndërkombëtar. Kuptoj, pra, në aspektin e parë nuk presim ndryshim politikash, ndrejtimin e vendit, por për të ardhur pak edhe tek Shqipëria, ose më saktë tek shqiptarët, numër mjaft I lartë, shqiptarësh jetojnë jo vetëm në gjithë Britaninë e Madhe, dhe pa dyshim ky lajm mjaft I hidhur deri diku mund të ketë sjell edhe atë frikën, e dim ka nga ata të cilët jetojnë ilegalisht, por ka edhe nga ata të cilët kanë ndërtuar jetën prej shumë vitesh. Mund të ndjehemi të friksuar mbase. Si ishte mbretëresha Elizabeth me shqiptarët apo dhe me të tjerë shqiptarë do ta thoja, të cilët kryenin të njëjtën jetë? Si që dhjet, standarti I funksionimit shtetit është kretë ndryshe. Mbretëria dhe mbretëresha Elizabeth në veçanti kishte rolin e vetë mbi të gjithë, ndërsa përsa I përket menaxhimit të përditshëm është qeveria dhe gjithçka I përket asaj përsa edhe në rasin që ju përmendët, edhe për menaxhimin e problemeve të atyre që shtetasve të cilët kanë hyrë në Britaninë e Madhe, shtetasit e huaj. Edhe në rasin konkret edhe shqiptarë. Si që thash edhe më herët, ajo ishte nën dhe ishte nën edhe për ne, që nuk jemi të lindur britanik. Dhe thash, ashtu si unë, të gjithë shqiptarët e kanë ndier ngrohtësinë e mbretëresës Elizabeth. Kam bindje që do të vazhdoj e njëta frym, shqiptarët u gjenë lirin, u gjenë standartet, ku gjejnë atë që ata kanë ndruar për të realizuar, janë qytetarët më të mirë të botës, si pas eksperiencës tim. Pra, shqiptarët në kushtet e demokracisë kanë shkëlqyrë. Në Britaninë e Madhe ne kemi një komunitet mjaft të suksesshëm dhe efektet
e suksesit të këtij komuniteti janë parë edhe në vendin tonë, sepse ata kanë investuar në një shtëpi, kanë investuar në një ferm, kanë investuar në një formë ose një tjetër, në një kohë kaq të shpejtë, sepse komuniteti ynë atje nuk është më shumë se sa 27-28 vjet, pra. Dhe në një kohë kaq të shkurtër, shqiptarët të prosperojnë në këto nivele kaq të mëdha është kjo ndodh vetëm në Britaninë e Madhe, kjo ndodh në atë vend ku udhëhoqi Mbretëresha Elisabeta. Kuptoj. Diçka të fundit, zoti Hoxha, e përmendëm pak më herët, prej rreth 2 apo 3 ditësh që zonja Liz Tras mori edhe atë bekimin e Mbretëreshës Elisabeta. Çfarë ndodh tani? Si e shihni ju pikërisht pasardhësen e pra zonjën Liz Tras? Spari kam qenë një nga ata që kam parashikuar ardhin e saj si kryeministre e vendit, kështu që e kam monitoruar që kur filloi të ishte aktive në politikë. Sepse personalisht kam qenë aktiv dhe vazhdoj të jem me Partinë Konservatore Britanike prej vitesh. Është do të them që është e zonja dhe un kam besim që do të jetë një kryeministre e suksesshme. Ato simptomat e saj janë dhënë sidomos pas luftës në Ukrainë, ku ajo shpalosi cilësitë e liderit që në momentet e para, kur ajo u ballafaqua me këtë rrezik kaq të madh, tashmë me efekte jo vetëm për Ukrainën, por për mbarë Europën edhe më gjërë, dhe qëndrimi i saj ishte stoik, qëndrimi i saj ishte vizionar, dhe roli i saj ka qenë vendimtar në momentet caktuara për sa i përket suportit që është dhënë në Ukrainës. Mendoj që cilësitë e leadershipit pastaj shfaqen edhe në kontekstin kombëtar dhe tashmë sa i është dhënë shansi si kryeministre e vendit. Shumë gjëra janë, disa gjëra janë ezauruar, si që thot ajo, për Brexit, por ashtu si Britania Madhe, tashmë mbar bota po ballafaqohet me problemet të mëdha, siç është kriza energjetike. Ajo fitoi votat sepse shpalosi një program shumë mbështetës për popullin e saj, ku ka vendosur një çmim tavan për sa i përket atyre që nuk kanë mundësi që të paguajnë energjinë elektrike, pra do të subvencionohet. Po ashtu edhe në aspektin social, pra në përgjithësi për masat në nevojë. Ajo që më pëlqeu mua është, dhe do të dëshiroj që të merret si model edhe për Shqipërinë, është që nuk do të rrisë taksat, rritja ekonomike, tha, do të vijë përmes paketës fiskale të ullët, pra përmes taksave të ullët. Dhe kjo është provuar, posa që ishte në Britaninë e Madhe, edhe kur ka patur krizat të tjera, si që ishte 2008 e në vazhdim, pra kriza financiare globale, po ashtu edhe goditja që mori gjithë bota nga Covid, por sëri Britania Madhe prevaloi me politikat e saj sociale dhe mbajti popullin të ushqyer, mbajti popullin të shëndetshëm, pra vendi që shpiku dhe vaksina, një nga vaksina. Dhe jam i sigurt që ajo do të përmbush programin e saj, të cilin e shpalosi dy ditë më parë. Dhe falë trashëgimisë që kanë, pra, në aspektin politik, në aspektin zhvillimor, e tjera, dhe të një eksperiencë të madhe, e cila ndahet me marë planetin, pra, në aspektin e diplomacisë dhe politikave që jo vetëm shfaq, por implementon Britania Madhe, dhe që është politika e korrektesës, pra e ndershmërisë në kontekstin global, jam i sigurt që do të jetë një kryeministre e suksesshme dhe Britania në vetvete do të jetë një vend që do të ketë çdo ditë më shumë një rol të rëndësishëm në aspektin global. Por edhe në aspektin e marrëdhënieve midis të dy vendeve, pra të Shqipërisë dhe Britanisë së Madhe, shoh një afrim shumë të madh midis të dy vendeve, dhe kjo është pozitive në aspektin e sigurisë, pra përmes bashkëpunimit në NATO,
përmes shkëmbimeve kulturore, tashmë është koha për rritjen e shkëmbimeve ekonomike, sepse Shqipëria megjithëse është treg I vogël, por është treg egzotik, pra ka hapësira ku mund të investojnë edhe investitorët britanik, por edhe të vendeve të tjera perëndimore, të cilët kisha dëshirë që t'i shohë në numër më të madh në vendin tonë, se sa kemi aktualisht. Zotë Hoxhon, ju falenderoj për prezencën në studio dhe për kohën. Faleminderit. Ju falenderoj dhe juve që na ndoqët, do të shkëputem.